Presidenti amerikan Donald Trump ka thënë se nuk do të humbasë kohë që të takojë presidentin e Rusisë Vladimir Putin nëse lideri i Kremlinit nuk është gati të bëjë marrëveshje për t'i dhënë fund luftës në Ukrainë. "Duhet ta dini se do të arrijmë një marrëveshje, nuk do të humb kohë kot", u ka thënë Trump gazetarëve më 25 tetor se ka qenë duke udhëtuar për në Malajzi, ku e kishte turneun e tij aziatik. "Kam pasur gjithmonë marrëdhënie të mrekullueshme me Vladimir Putin, mirëpo kjo ka qenë tepër zhgënjyese. Kam menduar se kjo luftë do të përfundonte para se të arrijë paqja në Lindjen e Mesme", ka shtuar ai. Trump ka biseduar me Putin javën e kaluar dhe ka thënë se planifikon ta takojë atë në Budapest brenda disa javësh. Megjithatë, presidenti amerikan e ka anuluar më vonë takimin, duke thënë se palët do të takohen më vonë. Ndërkohë, agjencia e lajmeve Reuters e ka cituar një zyrtar amerikan të ketë thënë se administrata Trump ka përgatitur sanksione shtesë kundër ekonomisë ruse, të cilat mund të zbatohen nëse Putin e refuzon marrëveshjen për paqe. Shtetet e Bashkuara i kanë tronditur tregjet e energjisë në të gjithë botën më 22 tetor, kur kanë njoftuar se do t'i sanksionojnë kompanitë ruse të energjisë, Rosneft dhe Lukoil, të cilat besohet se përmes eksporteve të naftës e financojnë luftën e Rusisë në Ukrainë. Mirë, kemi ndjekur insertin dhe sot për diskutuar mbi këto zhvillime dhe të tjera kam të ftuar mikun e këtij emisioni, zotin Blerim Canaj. Zoti Canaj, ju përshëndes. Shëndetje. Kënaqësi të jeni me mua sot. Zoti Canaj, do doja ta nisja me insertin që dëgjuam së bashku, ku deklarata e presidentit amerikan Donald Trump, pra se nuk do të humbas kohë kot me presidentin rus Vladimir Putin, duket tashmë si një sinjal i qartë, pra se marrëdhëniet mes të dy liderëve po ftohen dhe ndërkaq Trump po përpiqet edhe të shfaqet si njeriu që vendos kushte, jo si ai që i pranon ata. Pyetja është, a do ta pranojë Putini këtë lojë force që po ndodh tashmë? Po t'ju them të drejtën, tani duhet të i shohim edhe interesat e të dyja palëve, për shkak se tani ka disa vite më që në Ukrainë po zhvillohet një luftë dhe nuk e besoj që Putin do të dali ashtu falas nga ajo luftë, për shkak se megjithatë ai e shef veten si dikush që duhet të dalë dhe të paraqitet pastaj si fituesi i luftës, sepse paramendone jo një situatë ku Putin e përfundon luftën mirë, po nuk përfiton asgjë nga këto beteja. Po flas për Donbasin, po flas për Krimen, por jo vetëm. Tashti, në anën tjetër ne kemi një situatë goxha interesante në këto farë ndryshime gjeopolitike, për shkak se në këtë shekull, apo më mirë të them në këtë milenium, po e shohim që nuk bëhen luftrat vetëm për territore, por bëhen luftrat më shumë për avans teknologjik, për rrugë ekonomike, e tjera, e tjera, por jo pa tjetër që të ketë zgjerime në territore. Por në këtë rast Rusisë, për shembull, i konvenon në qoftë se zgjerohet territorialisht, duke e ditur që Ukrainën vështirë se do ta ketë aleat sikur që e ka për shembull Serbinë në Ballkan, atëherë duhet patjetër që të marrë diçka nga territori i saj, në mënyrë që edhe të ketë një qasje në det, por të tregoj sepse e ka përfunduar luftën. Në anën tjetër e kemi një Donald Trump i cili natyrisht që dëshiron që të tregoj që Amerika si nuk e ka humbur forcën të cilën e ka pasur edhe më herët, atë forcën vendosë, apo më mirë të them, gardiani jo vetëm në territoret të caktuara, por në botë. Ne po e shohim ndikimin e Shteteve të Bashkuara të Amerikës, për shembull te konflikti Palestinë-Izrael. Dhe natyrisht që në këtë rast duhet, por nuk është vetëm këtu çështja, natyrisht që ka prapa kësaj ka edhe interesin ekonomik, jo vetëm gjithmonë, për shkak se interesi gjeopolitik ndërlidhet tani më me interesin ekonomik. Por betejat, për shembull, bëhen edhe sikur rasti i Kinës, që e bën një farë lufte të butë, ashtu të them, me diplomaci e tjera, mirë po, konflikti të cilën, po e them konflikti në thonjza, por situata në të cilën janë Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe Rusia, tani më natyrisht që e forcon jashtëzakonisht shumë Kinën, e cila po e shtrin edhe më tutje ndikimin e saj përmes asaj luftës së butë, bisedime, diplomaci, investime e tjera e tjera. Se a do të ketë një takim në mes të Putin dhe në mes të Donald Trump, t'ju them të drejtën, tani po duket që Është goxha larg një takim i tillë, për shkak se për të arritur një takim duhet të ketë edhe një koncept se çka do të arrihet në këtë takim. Dhe në anën tjetër e kemi edhe një farë forme një kërcënim nga ana e Donald Trump për shkak se e kemi parë që i ka premtuar raketa Tomahawk Zelenskit dhe si duket në këtë rast Putini vetëm dëshiron t'i thotë ok, po e provojmë pra. A do të shkojë dhe të egërsohet lufta? Mendoj që do të jenë të kujdesshëm për shkak se nuk do të ketë pastaj kosto vetëm për territoret në të cilat bëhet luftë, por mund të zgjerohet edhe më tutje për shkak se ka zgjerim të interesave natyrisht. E qartë, por sa i përket territoreve zoti Canaj, në mënyrën se si Trump e formulon pra deklaratën e tij ku thotë do të arrijmë një marrëveshje ngre dyshime, pra bëhet fjalë vërtet për një zgjidhje që ruan nga njëra anë integritetin e Ukrainës apo nga ana tjetër një ndarje territoriale që favorizon këtu vetëm presidentin rus? Tani, në qoftë se ne presim që të bëhet një marrëveshje që do të shkonte vetëm në interesin e Ukrainës, atëherë do të ishte një iluzion, për shkak se në qoftë se do të shkonte në interesin e Ukrainës, atëherë pse do të duhej Putin që ta fillonte një luftë? Do të thotë është e pa me siguri që ai e ka një qëllim dikun dhe kompromisi nënkupton. Duke pasur parasysh që kemi tendenca të ndryshimeve gjeopolitike dhe po e shohim që kemi tani edhe një ribalancim të forcave. E kur flas për ribalancim të forcave, nuk i mendoj vetëm forcën ushtarake, por e mendoj edhe forcën ekonomike në këtë rast. Natyrisht që s'pari do t'i shohin interesat e tyre Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe të Rusisë, natyrisht duke mos e injoruar atë se ku qëndron edhe Kina në këtë rast. Për këtë arsye, edhe në emisionin tuaj shpesh herë kam përsëritur që për shtetet e vogla, natyrisht që çështja më e rëndësishme është dija, leximi i situatave dhe veprimi konform situatave, përkatësisht dija se ku duhet dhe si duhet të rreshtohemi, do të thotë ku është perspektiva e këtij e vendeve tona në këtë rast. Prandaj edhe për Ukrainën, mendoj që në qoftë se Rusia është futur me tendencën për të aneksuar Krimenë, tani po e shohim që Rusisë i duhet rrugë dhe dalje edhe në bregdet. Dhe mund të rrezikohen edhe disa, ku i ka trupat Rusia natyrisht, disa vende ku ajo i sheh si rrugë edhe tregtare, por edhe ushtarake, për shkak se duhet të zgjerojë edhe ndikimin e saj. Do të thotë nuk mundet që Rusia të pranojë që të dalë si humbëse për shkak se nuk e shef një partner afatgjatë te Ukraina, sikur që e shef për shembull te Bjellorusia në këtë rast. Në qoftë se Ukraina vazhdon me synimet e saj për anëtarësim në NATO, apo edhe në një afat tjetër edhe në BE, atëherë natyrisht që Rusia do ta shofi si potencial të rrezikut të saj, përkatësisht ofrimi i kufijve të Shteteve të Bashkuara të të BE-së dhe të NATO-s, e që nënkupton Shteteve të Bashkuara, aleatëve të Shteteve të Bashkuara të Amerikës në kufi me të, natyrisht që do të jetë goxha i papranueshëm për Rusinë dhe do ta shofi si rrezik në të ardhmen dhe nuk e besoj që Rusia do të pranojë diçka të tillë. E qartë. Zoti Canaj, Trump e ka ndërtuar tashmë e dimë pra profilin e tij si negociatori më i mirë në botë, por realiteti në Ukrainë është më kompleks, pra po i shuaj më kompleks ndryshe një marrëveshje biznesi. Pyetja lind nëse a mundet që Donald Trump ta bind Vladimir Putin pra të ndalojë luftën, por kjo pa humbur imazhin e tij si fitimtar. Shikoni, unë shpresoj që nuk do të vuaj shumë Ukraina kur të bindet Rusia. Apo nuk do të humb shumë Ukraina kur të bindet Rusia, për shkak se në qoftë se e mendojmë Donald Trump si një biznismen që din të negociojë, e dimë që biznismenët nganjëherë lejojnë që të humbet diku për të fituar diku tjetër. Patjetër. Dhe. Po shpresoj që nuk do të jetë humbje e madhe për Ukrainën në momentin kur vihet te negociimi, për shkak se ne kemi të qartë që lufta nuk mund të vazhdojë me vite të tëra, e para dhe e dyta e kemi të qartë që Rusia nuk do të mund ta aneksonte tërë Ukrainën. Por njëkohësisht e kemi edhe të qartë që ne nuk mund të kthehemi në mesin e shekullit 20 kur janë ndarë zonat e interesit në mes të dy superfuqive, sepse deri më tani ne folëm për tri forca. E, në fakt mund të jenë në qoftë se e marrim edhe Bashkimin Evropian si forcë, por edhe Indin, atëherë po na dalin pesë forca. Do të thotë kemi ndryshuar dhe nuk mund të bëjmë një krahasim me vitet me fundin e shekullit të 20. Tashti, në qoftë se mendojmë në luftrat të gjata, ne dim që në Evropë ka pasur dhe luftra të cilat kanë zgjatur 30 vite, derisa ka ardhur ajo marrëveshja apo paqja e Westfalisë, por a mund të krahasohet diçka e tillë me sot, kur e dim që atë botë kanë qenë luftra religjioze, në shekullin 20 kemi pasur me ish Jugosllavinë luftra etnike, por tani kemi të bëjmë me luftra të cilat kanë qëllim ndikimin. Dhe natyrisht që dikush do ta paguaj një kosto. Dhe mund të them lirshëm që me luftën në Ukrainë ndoshta Shtetet e Bashkuara të Amerikës për herë të parë po e bëjnë një luftë pa dërguar ushtarë të saj atje pos teknologjinë të cilën e ka dhe të cilën ja lejon Ukrainës që ta me të cilën ja lejon Ukrainës ta bëjë luftën. Pra gjithçka do të mvaret ajo nga ajo se si do të shihet ndarja e interesave dhe si do të shihet balancimi i forcave. Do të thotë cili rol do t'i mbetet Shteteve të Bashkuara të Amerikës, cili rol do t'i mbetet Rusisë dhe pastaj do ta shohim edhe cili rol do t'i mbetet Kinës, se të gjithë e dimë që Kina vazhdon gjithmonë që ta ketë ndikimin e saj në botë duke pasur një ushtri të fortë, por duke mos e reklamuar atë shumë për shkak se asaj i intereson ekonomia në botë. E qartë. Mirë, zoti Canaj, ndjekim editorin Sterdo më pas të rikthehemi. Presidenti rus Vladimir Putin tha se Rusia ka testuar me sukses raketën Burevestnik, e cila është e pajisur me motor me energji bërthamore dhe ka aftësi për mbajtjen e armëve bërthamore. Tashmë Moska po kërkon mënyra për ta përdorur atë në një kohë kur lufta e Kremlinit në Ukrainë po zvarritet. Kremlini publikoi më 26 tetor një video nga një takim mes Putinit dhe shefit të Shtabit të Përgjithshëm, Valeri Gerasimov, që raportohet se është zhvilluar në një lokacion të grupit të përbashkët të forcave. Gerasimov tha se testi u krye 5 ditë më parë, kur raketa për të cilën Moska pretendon se nuk mund të zbulohet nga asnjë sistem mbrojtës, përshkroi 14.000 kilometra dhe qëndroi në ajër për rreth 15 orë. Raketa e quajtur Skyfall nga NATO është në zhvillim prej më shumë se një dekade. Ajo është një nga disa sisteme të reja në të cilat dizajnerët rus janë përqendruar, ndërsa Kremlini derdh fonde në zhvillimin e armëve si pjesë e një gare armatimesh që nuk është pranuar zyrtarisht, kryesisht kundër Shteteve të Bashkuara. Testet vendimtare tani janë përfunduar, tha Putin në një video, duke shtuar se ai ka urdhëruar përgatitjen e infrastrukturës për ta futur këtë armë në shërbim në forcat e armatosura ruse. Mirë, zoti Canaj, pyetja është sa jemi tashmë përballë një kërcënimi të ri global, pra kur sipas NATO-s ky sistem është i padukshëm për radarët dhe i aftë të mbajë edhe armë bërthamore. Nëse kjo vërtetohet, Rusia mund të ketë arritur një avantazh strategjik po shuajsh.